Mirë program i tonë, si çdo kush tjetër që jeton sigurisht në Shqipëri, është në mënyrë që ndroi izoluar në shtëpi me bashkëshortën e tij Fabia. Ata kanë shumë vite që janë së bashku, janë pikërisht këtu në Tiranë. Fabia është me origjinë nga Filipinët dhe jeton prej 6 vitesh këtu, punon si masazhatore termiste. Ndërsa por nivelin shqiptar në këto tashmë janë bërë më shumë se 18 vite dhe gjithmonë ka ardhur do të thotë përgjithsisht në rritje profesionalisht. Këto pamje janë për një ilustrim të mënyrës se si mund të kalojnë disa minuta ose ndonjë orë gjatë ditës në shtëpi për të qenë në formë. E duket që Fabia ka marrë gjatë seriozisht, në seriozisht se e mënoi. Megjithatë, janë përshtatur të dy më së miri në dinë nëse keni ndjekur sa do pak intervista të tyre në për media me gjuhën, me kulturën, me sakonet, me gastronomin me gjitha, nëse do të mbjetosh në Shqipëri dhe mësuesh në ushqimet që ne kemi. Aktivitetet sportive janë të zhuruar së fundi me gjithatë. E mënoi nuk mund të qëndrojë të pas tërbitje sepse është profesionist në këtë fush edhe është përpjekur që në shtëpinë të praktikë vetë të gjejnë sikur se kemi për çdo kush prej nesh. Fabia duke qenë më e lirë është ajo kameramania që e filmuan edhe më pas i hedhin në rrjetet sociale kursimisht në YouTube, do të thënë. Ne shkëm tani tek shtëpia e tyre. Pra ditë ato që trokasim, mi më nëgjit, mi më gjes, më nëmë të këpo dhe Fabia. Mi më gjes. Më do një një kërë janë që mi më gjesi. Si e në zhuar sot? Mirë. Edhe si po shkojnë ditë dhe izolim? A, shumë mirë. Në më rrë. Do një pak të kohë në kështu me familje, edhe pse ju jeni familjarë dhe ti nga ke treguar që gjithmonë ke kohë edhe shpenzon kohë për familjen tënde, por jeni një farë mënyrë dhe i detyruar të qëndrosh gjatë gjithë ditës në shtëpi, është disi më ndryshe apo jo? Po, normalisht është më ndryshe pak, sepse njeri është i kriju për të lëvizu, për të shko në punë, për të bëjë e gjërat e tëra jo vetëm të arrinë në shtëpi. Po, sepse kjo është si arrest shtëpiake, se nuk ke drejtë të bëjë qarë disa gjëra që duhet të bëjë. Je i detyruar ta ngara një, të arrinë brenda shtëpi, pa zbritu poshtë, pa shku në rruga, kështu që është pak e vështirë njeri. Po për ty Fabia, se ti përgjithsisht edhe për shkak të punës tënde je mësuar më shumë të qëndrosh brenda, sepse puna e kërkon. Ti e ndjen disi më ndryshe krahasimisht me do të jo walk, do you feel it different from my own? Edhe për këtë pak. You are used to stay in your walk, to stay at home in the walking place, so is it different from you for me because I'm used to be in the field? I mean, it's not easy because normally your routine is not moving on, so it's not normal. Për mua nuk është e lehtë, sepse edhe rutinën time i punës është unë zgjohen me mëngjes, jam edhe paratit për të shkuar në punë, edhe këtë gjëra nuk e bëj më, kështu që vetëm jam vetëm brenda shtëpi. Dhe çfarë ndodh teksa të dy që ndrohen brenda në shtëpi gjatë gjithë ditës? Na trego pak se si e kajdoni ditën edhe qëfar bëni për të qënë disi edhe më argëtuës gjatë ditës, se për ndryshe rutina është problem. Si që kemi parë, që kemi tregu në video, ne kemi si program ditore, se jam edhe trener dhe bojmë si program ditore, si e bojmë me ekipe, me futbolistët. Edhe ne zgjohen me nxjesh dhe pime, gjë e pashe për bon që pime urtu në modë organik me qaje bio, plus e një luga një javë, atër e fillojnë në ditën tonë, në base lutjes. Në base 30 minuta se një orë mund të hame diska për letë, e bojnë gati për të bojë ushtimi që në kakon vetër për të në qenë mbajtë trupin në formë edhe duke qenë aktiv. Pas taj, unë kam edhe shumë gjëra tira për të bërë, duke lezu në internet, sepse gjatë gjitë të koha, ka shumë gjëra pozitiv që njëri mund të bërë. Kuse ku ishim në stravitje ose në aktiviteti sportiv,
nuk e kisha shumë kohë sepse do bëj program ditorë, do bëj program javore, do bëj analiza para ndeshjes, do shkoj në ndeshje, do lloj ndeshje dhe kjo që kjo është koha tamam për të si rifreskimi gjëra që kemi bërë për para edhe një mundësi për të mësu gjëra të rinda në profesionin tim. Edhe profesionit të tjera, duke pa edhe lajmet në gjithë bota që përndohet. Emanuel, unë luaj prej shumë vitesh voleybol në mënyrë amatore edhe në këtë periudhë më ndodhën në mënyrë të frikshme. Imagjino se mund të më bëjë ty futbolli të vrapohesh në fushën e bletë, por me gjithatë të bësh atë që ke marrë përsipër prej disa kohësh tani më të stërvisësh edhe të drejtosh ekipin. Sa të ka marrë malli realisht? Është normalisht na ka marrë malli gjithë. Unë ndoshta me pak se kam shumë vjetë që kam lene skuatit, pashishë jam trener i skuatit. Po, prapë në fushë jam. Unë jam mësu në disa ditë, kam qëhere me e heret me në bëngjes, në ngora 7 duke shku në fushë. Se kam pasur edhe akademie e potjeve që e sravite qënat e ri ngora 8 dhe në ora 9 gjuste në bëngjes. Që atë rutinë nuk e bëjë mëre, është shumë, trupi është më super për të bëjë tenë për shumë kua. Nuk është e letë, është pak e veshti për të kalorë. Tërko, tek ndarje dhe tyrave, qëndrimi në shtëpi ka si një loj, më të njeri me ndonë se si të ndaj punët që ndoshtë në më parë i nuk i takoni. Kush bën pazarin të kjo? E në kush nga kohet që të marrë leje dhe të dalë të bëjë blerit për shtëpi? Zakonisht dhe unë e marrë leje, sepse si dihet, vetëm një rinjë nga familja është leju pa të dalë e jashtë. Ku kemi pasur mundësi para së do bëjë të udri, ne kemi dalë bashkë duke bërë pazare bashkë, po ku jemi detyruar të dalë vetëm një, e marrë unë leje për të dalë jashtë, për të blejë gjëra që në takonë. Fabio ma japë listë atë gjëra që duhet e shkojmë në bojë pazarë. Ama për të gatuar, gatuani të ty, apo jo? Me shumë gatuani, Fabio. Kam edhe përveç e ushqimi shqiptare, kam qefë edhe ushqimi aziatik që e gatuan të Fabio shumë e mirë. Cili është specialiteti numër një që bënë Fabio? Cila është pika e saj e fortë, një pjatë, një ushqim që e qarë? Ashtë aziatik, ashtë një ushqimi filipinesh që quhet adobo manok, që ajo e di që unë e përqenë shumë, bëhet me mishë pule, është si në gjanë si tashibab me pilaf. Dhe gjo, Fabia, e këpo, asë gjithë të mungon nga gjitha recetat botërore për Instagram e rrjetë sociali, njerëzit postojnë, të famshmit postojnë, po si që e të recetat të mirë aziatike, që një del edhe garant që të përqenjë shumë që i bë Fabia, se nuk e i postojnë dhe këtojnë, ne a i bashkë në video të stërmiket. Si djetë, nga që Fabia nuk është mëne, nuk është në punë, se nuk jam tim që mene me këte postime. Ajo është si manigerin tim e faqe YouTube, nuk kam qef të mërë, se unë gjithmonë shofe puna dhe bojë shumë gjera të tjera që ma përqenë. Që Fabia ka muarë dhe si të kalojë kone ti në basë ka bërë puna dhe shpijëse, aje gjithmonë është aje që mërë me manejimin e faqe dhe që që edhe ajo ndoshta mund të bojë edhe këte. Se për që për mua... Për të një të pak të recetët të kuj. Të nga kusto që të nga shëtë. Dhe e fundit me që se jemi drejt përfundimit të kse interviste, jemi në prag Pashke. Edhe një Pashk që është lartë të zakonshmes, si që mësuar të festojmë, do të kishe një urim me që se ju të duhe një besimtarë. Emanuel Fabia, për të mbudur me këta. Normalisht, kjo është java e madhë për ne gjithë krishterët, që që unë uroj gjithë besimtarë katolikë dhe krishterët, gizua Pashkë,
edhe shpresojmë dhe sa shumë shpet ta kalojmë nga këtë se mundje epidemi që ka mbutë gjithë botën në shumë problem, edhe shpresojmë që me njajnë e Krishtit, do këtë edhe ikjen e Covid, edhe ta jetë ta vazhdoj edhe normalisht si e kemi pasur. Edhe këte janë nga gjithë një nga lutin që bëjmë, sepse është një nga rutin që bëjmë ditë për ditë, duke bëjë lutin dhe në tona dhe zakon për këte koha e kreshme që jemi. Edhe pa gjithë shqiptarë gjithë nga nga bota edhe familia në tona që janë në Nigeria dhe në Filipinë, pa të mirë natyre edhe shumë. Emanuel, këta dhe jeni shumë të mirë edhe farinderi që jeshtë të këmjes në ne. Shumë farinderi. Gjithë të mirë. Gjithë të mirë. Gjithë të mirë. Që afim e lërë. Për e lërë dhe sa të këmjeni këmë bëgën në fund në miqë duke uruar më të mirë në për ju edhe në këtë rinjë të pëse. Sëpse të rritoni, ka që vjeqë. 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 Ka që